po të hedhim një veshtrim kulturës shqiptare, letërsisë, historisë, kritikës letrare, antropologjisë, etnografisë, fotografive historike, më dhe më të kalojmë në qindra mira faqe të studiusit almanologut të njohur Robert Elsie. Si askush tjetër deri më sot, e ka portretizuar Shqipërinë për jo shqiptarët anëkënd botës. Robert Elsie ndërtoi plot dashurinë një portret të historisë dhe kulturës shqipe. Robert Elsie e njohë Shqipërinë në çdo pëllëm të tokës. A çdo ditë zbulonte anën e pathën të shqiptarëve për t'ia prezantuar botës një histori e një kulturë që shumë popuj i kanë lakmi. Robert Elsie është periodrik, i shumë planësh, hulumtues pasionant, zbulues i rëndësishëm. A i shkroj fjallorin historik të Shqipërisë dhe Kosovës, mitet dhe prallat shqiptare, ndërsa shkrimtarët e njohur të periudhave të ndryshme letrare, si Gjergj Vishta, Lazgush Pradeci, Ali Podrimja, Migjeni, e të tjerë, kanë qenë nën kujdesin e tij që të flasin në gjuhën angleze. Albanologu i shquar Robert Elsie ishte me origjinë nga Kanadaja, e që me veprimtarinë e tij të gjithanshme, në shekullin që lam pas dhe në këtë fillim shekulli, bëri të njohur botërisht historinë, artin dhe kulturën e kombit shqiptar. Albanologu kanadez ishte pa dyshim një nga njohësit më të mirë dhe dietarët më të mëdhenit të Shqipës, letërsisë dhe kulturës së saj. Për të gjithë ne, veç mas për njohësit e fushës ku kontriboj aq shumë, Robert Elsie ishte një albanolog i huaj, që bëri bashkë botën shqiptare me kontributin e tij të jashtëzakonshëm për kulturën dhe historinë. Robert Elsie është studios kanadez, i lindur në Kanada, në 1950. Ka studiuar në fillimisht në Kanada për gjuhë klasike dhe për gjuhësi, pastaj ka vazhduar studimet në Evropë, ka studiuar në Bonn, gjuhësi krahasimtare, ka studiuar në Paris, në Ecole de Langues, Nationale de Langues Orientales, shkolla e gjuhëve të lindjes, është universitet. Pastaj ka studiuar në Berlin, ka specializuar për punën e doktoratës për dialektologjinë e keltishtes, kimrishtes, dhe më thanë një gjuhë të vjetër, në pak mbetje tani keltishtja ka qenë gjuhë të keltike, ka qenë të përhapura në lashtësi, tani vetëm papja vojtë, dhe me formim të përgjithshëm krahasimtar shumë të mirë. Robert Elsie ka pas, si pas asaj që ka paru, një talent të posaçëm për mësimin e gjuhëve, dhe duke u nisën nga pjodhën të jihti, a i ka nëzën jashtë zakoni shumë gjuhë. I ka ditur në mënyrë të rjedhshme, i ka folur gjuhë të rëndimore, si në anglishtën antare, gjermanishtën, frëngjishtën, italishtën, por edhe gjuhët e Balkanit, shqipen e të folur jashtë zakoni shumë mirë, greqishtën e ka ditur shumë mirë, turqishten, sërbishten, do me thënë ka mësuar gjuhë të ndryshme, të cilat i ka përdorur në punën e tij shumë të vlefshme. Me gjuhën shqipe, Robert Elsie edhe me kulturën shqiptare ka nisë të merret pas vitit 1978-1979. Në Bonn ka pasur një qendër për studime të gjuhësisë krahasimtare, ka qenë Johann Knobloch, një profesor shumë i njohur në gjuhësisë, i cili ka animuar atë një grup studiusish edhe për gjuhën shqipe. Knobloch vetë ka qenë nxënësi i fundit i Joplit. Dhe më thënë, edhe vetë është marrë në njëherë, edhe ka qenë edhe në Prishtinë në njëherë, edhe në Tiranë. A i ka animuar njërës si Robert Elsie, si Rolf Kederich, e të tjerë që janë marrë në gjuhën shqipe. Robert Elsie nga në 79-ta erdhi edhe në Balkan, edhe në Tiranë, edhe në Prishtinë, edhe në seminarin tonë,
vazhdoj të merrej intensivisht me të gjitha çështjet që ndeshte këtu. E zotëroj mirë gjuhën shqipe dhe e shpizoj e bëri objektin kryesor të studimeve të tij. Robert Elsie ka qenë i frytshëm në shumë fusha. Ai është marrë me aspekte të ndryshme të gjuhës shqipe dhe me përhapjen e kulturës shqiptare. E para është marrë vetë me studimin e aspekteve të ndryshme të gjuhës, sidomos të kulturës, të historisë së popullit dhe historisë së kulturës shqiptare. Është marrë aspekti i dytë dhe ndoshta më i rëndësishëm për mendimin tim me sukses më të madh, është aspekti i përhapjes së gjuhës, të kulturës, të historisë, të vërtetave për shqiptarët kudo në botë. Dhe në këtë pikë ai ka bërë jashtëzakonisht shumë sa askush tjetër. E ka bërë në gjuhën angleze, e ka bërë në gjuhën gjermane. Dhe për të qenë edhe më efikas, ai këtë punë ka bërë edhe duke u integruar në komunikimet moderne. Nga vitet 90, ai komunikon shumë mirë me internet dhe ka pasur faqet e tij, 3-4 faqe shumë të rëndësishme ku ka përhapur shumë materiale për shqiptarët. Me një fjalë u bë një adresë e rëndësishme në Perëndim ku mund të gjendeshin materiale për shqiptarët. Robert Elsie ishte një ndër studiuset më të mëdhenit të gjuhës dhe letërsisë shqipe. Në fillim, ia shkushtua letërsisë shqiptare e në vitet e mëpasshme u përqendrua më shumë në fushat e tjera të albanologjisë, si kultura popullore dhe historia. Studiuesi i letërsisë angleze Muhammed Hamiti jep vlerësime të larta për studiuesin dhe përkthyesin Robert Elsie. Formimin intelektual, edhe pse i lindur në Kanada, në origjin prej Evropës, studimet i ka bërë në Kanada dhe në Evropë, duke përfshirë edhe doktoratën në gjuhësi, që nga fundi viteve të 70-ta pastaj ka nisur interesimi i tij për gjuhën shqipe. Këtë interesim e ka shtrirë tutje te letërsia, te studimet kulturore përgjithsisht, është marrë me përkthime, ka botuar libra, ta quaj referencial, mund të themi lirisht edhe enciklopedik për shqiptarët, për Shqipërinë, për Kosovën. Tash është marrë me përkthime dhe mendoj ndër veprat e tij kryesore në këtë fushë të përkthimeve janë pa dyshim përkthimi i lahutës së Malcisë, të fishtës, është përkthimi i tretë në ndonjë gjuhë i kryeveprës së letërsisë shqipe, vepër e vështirë për të përkthyer sigurisht. Ka përkthyer poezi shqipe që herët, porse në punë të studimeve në fushë të letërsisë dhe të studimeve kulturore shqiptare, ai ka punuar që nga vitet e 80-ta, duke qenë njeri që ka shkruar shkrime paracitse, recensione për veprat të caktuara të letërsisë shqipe botuar në Kosovë dhe Shqipëri, që i ka paracitur në revistën e njohur Amerikanë World Literature Today, letërsia botërore sot, nga vitet e 10-ta deri dikun në fillim të këtij shekulli. Do të thonë ka qenë njeri që interesimet e veta i ka shtrirë tutje deri në shkallën sa përfundimisht ai ja ka dalë të ketë një pamje të plot, jo vetëm të gjuhës dhe të kulturës shqiptare, të letërsisë pa tjetër, po edhe një farmyrë të esencës, sa asaj që mund të ta themi nga pikpamja ti natyrisht për kombin shqiptar. Vlerësimet e veprës e ti jep edhe studiuesi Sali Bashota. Si pas ti, Robert Elsie e ka bërë promovimin e kulturës shqiptare. Robert Elsie është njëri ndër analogët më të njohur, cili i lidh dy shekuj, shekullin 20 dhe shekullin 21. I urt, modest, i thjesht, ulumtues, i veçant, më shumë se 40 vjet ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në ndriçimin, ulumtimin, promovimin e kulturës, letërsisë dhe historisë shqiptare në përgjithësi.
veprat e tij të shumta kanë kontribuar në njohjen dhe në afrimimin e vlerave kulturore, historike, letrare, gjuhësore, antropologjike, etnografike e të tjera. Dhe natyrisht puna dhe kontributi i tij lirisht mund të krahasohen me një institucion të veçantë shkencor, kulumtus, si kundër në Shqipëri, pashtu dhe në Kosovë. Pra është një ndër arkeologët më të rëndësishëm, e cili është frymëzuar nga jeta dhe të bëmat e shqiptarve, qysh në vitet 70, 80, derisa ishte deri në frymën e fundit, duke qenë i pranishëm herë në Tiranë e herë në Prishtinë, duke pasur kontakte shumëta me personalitete të ndryshme të kulturës shqiptare në përgjithësi. Pra, Robert Elsie mund të jetë një shembull i veçantë, një model i veçantë i një arkeologu si ishte Roberti nga Kanada, cili ka jetuar dhe vepruar në Gjermani, dhe me punën dhe kontributin e tij ka dhënë mjaft për letërsinë dhe për kulturën shqiptare. Shkrimtarja e njohur Flutura Aqka, Robert Elsin, e konsideron si ambasador të dënje të kulturës dhe historisë shqiptare. Sigurisht kam vlerësuar më të gjallë tani në të dekut, kam përshtypjen se hija e tij do të jetë edhe më me peshë dhe mendoj se është një fat i madh për ne që ai e pritet në tokën tonë. Robert Elsi ka bër ka një vepër voluminoze për kulturën shqiptare, është mendoj kryesisht ambasadori më i denj i kulturës shqiptare. Jo vetëm proksys, jo vetëm albanolog që është marrë me kulturën, me thellësimin, etnokulturën, me fotografinë, me albanolog më të hershëm se ai, hulumtimet e tij, mendoj se akoma nuk janë botuar të gjitha ato çfarë mund të gjende në arkivet e tij. Mendoj se Robert Elsi meriton vërtet një vend shumë të lavdërueshëm ndër njerëzit që i kanë dhënë kësaj kulture zë në botë. Robert Elsi është marrë me historinë e letërsisë shqipe. A i ka analizuar të gjitha periudhat e letërsisë shqiptare, letërsinë e vjetër, romantizmin, letërsinë moderne e deri te letërsia sot me shqipe. Fushën e studimeve, Robert Elsi në fillim është marrë me studime të ndryshme për gjuhën shqipe. Së pari është marrë për shembull me shkrimet e vjetra shqipe, ka botuar komente, studime në çdo Sportshungen, në revistat gjermane, po edhe të tjera. Ka botuar studime për emrat e lumenjve në botën shqiptare, në hapsirën shqiptare. Ka botuar shkrime të shumta për letërsinë shqiptare. Recensione në revistat më të mëdha, informata dhe komente në revistat më të mëdha që dalin në botë, Literature Today e të tjera, po me rregull, me sistematicitet, informata që nuk arrinin ndryshe atje. Dhe të gjitha herat, vetëm nga një perspektivë gjithë shqiptare, pa i ndarë teritorialisht, si që është ishte realitetit. Tani, është marrë shumë me historinë e letërsisë shqipe dhe ka shkruar një histori të letërsisë e cila ka një histori të veçantë po ashtu. Historinë e letërsisë kishte kryer në vitin 95 e botoje në anglisht në një edicion jashtëzakonisht të rëndësishëm në New York. U përhap atje në dy vëllime. Pastaj e votoj këtu në Teduga Gjini, në te, me një botim për Kosovë dhe një botim për Shqipëri në vitin 97, atëherë kishte vështirësi qarkullimi dhe u bë një tirazh i veçantë vetëm për Shqipëri. Pastaj pati botime të ndryshme. Dhe pas vitit 2005, më duket, bëri edhe një botim të reduktuar antesh në një vëllim
që doli po kështu në, në Angli këtë herë, jo në Amerikë. Pra, me historinë e letërsisë, ai është marrë qërësisht dhe meritat e mëdha të tij janë që këtë historinë e letërsisë e trajton në një vend si një të tërë dhe jo të ndarë si mas shteteve, vendeve tjera. Jo vetëm kaq, por po ashtu, Robert Elsie e shkroi historinë autoriale. Si studios është me interes të thuet se ai është autor i një historie të letërsisë shqipe. Unë nuk jam albanolog me specialitet të ngushtë, por e di që nuk ka libra, as më pak libra ka, po jo histori autoriale të letërsisë shqipe në këto dekadat e fundit. Është një përpjekje shumë e vlefshme, e vlerësueshme. Libri Historia e letërsisë shqipe ka dalë në anglisht dhe fillimisht në dy variante në kohë të ndryshme, po ky libër ka dalë edhe në shqip, që do të thotë se kjo dije e tij, kjo pamje e tij e letërsisë shqipe, pastaj është bërë më interes edhe për ambientin ton kulturor edhe letrar, është përkthyer madje edhe në polonisht. Mirpo punën e madhe ai thash e ka bërë në leximin dhe paraqitjen e letërsisë shqipe, madje edhe të produksionit aktual në të letërsisë shqipe që nga vitet e 80-ta, mbasi që kishte marrë njohjet e domosdoshme edhe gjysore, natyrisht edhe letrare, dhe po them paraqitjet e viteve 80-ta në World Literature Today kanë qenë me rëndësi, sepse aty shihen edhe pikpamjet e tij, për shembull ai teksa paraqet vepra përfaqësuese të prozës, poezisë dhe studimeve shqipe nga Kosova dhe Shqipëria dhe tutje, shihen pikpamjet e tij për realizmi socialist, për shembull. Ka një recension për historinë e letërsisë shqipe të botuar në vitet 80 në Shqipëri, që është shkruar e fundit, mendoj unë, histori institucionale e letërsisë shqipe e shkruar nga opozita të metodës së realizmit socialist, të cilën Elsie nuk e donte sigurisht. Dhe po ai ishte ashtu i përgatitur për të parë zhvillimet e reja në fushë të studimeve të letërsisë shqipe që ndodhin në Kosovë, që nga vitet 70-80, dhe madje diku e thotë se në pikpamjen e tij proza dhe studimet letrare shqipe janë më përpara në Kosovë, ndërsa proza në Shqipëri, ndërsa poezia dhe studimet këtu, proza në Shqipëri. Ai kishte këtë mundësi mbasi krijoi pamjen e plotë të letërsisë shqipe. Deri më sot nuk ka një histori të letërsisë më të plotë se ajo e Robert Elsit. Autor përfaqësues të këtij libri janë Gjergj Fishta, Fan Noli, Mijeni, Vlezërit Frasheri, Jeronim Derada, Mitrush Kuteli, Ernest Koliqi, e të tjerë. Pa të shumë se kontribut të ti është i madhë, në përmendja dhe anë se është një vepër që natyrisht mund të referohemi si një vepër të rëndësishme për marrë informacione bazë për zhvillimin e historisë, kulturës dhe letërsisë shqipe. Natyrisht është një vepër që e ka eliminuar letërsinë popullore, qëllimisht Robert Elsie dhe rrethot edhe në parafenin e veprës, dhe është marrë më shumë me periudha, autor, qarqe, caktuara që nga njësia vjetër deri në fund të shekullit 20, duke u ndalë të disa autor më shumë, si që është fjalla për shumë me Gjergj Fishtën, ose me Vepën Lodo Malcis, me Nolin, me Kunicën, me Vlezit Frashej, me kontributin e një ndërratës në letërsinë romantike, arbreshe dhe në zhvillimi e letërsisë nacionale, kombëtare, me përmendjen e disa autorëve që dhe ata ishin të ratë e muar dhe nuk ishin të përfshirë në historitë e mahershme të zi Shqipe, si që ishte fjallarien Mitrush Kuteli, Ernest Koliqi, autorët e tjerë. Pra, tërësia e përmbajtjes së veprës së Robert Elsis është mjaft me interes për të parë zhvillimin, kontinuitetin e letërsisë shqipe në përshekuj dhe për të identifikuar autor, probleme letrare dhe karakterizime tjera që kanë bënë kryesisht me
përmendjen e veprave dhe evidentimin e fenomenet që kanë bënë me literësinë përgjithësi. Gjithashtu është me interes biobibliografia që jepet në fund me shpjegime dhe natyrisht kjo e përplëson dhe i ofron informacion të mjaftueshëm lexuesit për të parë kontinuitetin e zhvillimit të dërsi shqipe në përfaza periudha historiko-letrare. Kontribut të madh Robert Elsie ka dhënë edhe në fushën e përkthimeve. Ai është një nga përkthyesit më cilësor të veprave të autorëve më të rëndësishëm të letërsisë dhe kulturës shqiptare. Ka përkthyer nga shqipja anglisht, nga shqipja gjermanisht, por ka përkthyer edhe nga greqishtja gjermanisht. Përkthimi i veprave të plota të Kabafit, një poet të madh modern grek, në gjermanisht është nga Robert Elsie. Domethënë ka një cilësi të lartë. Ka përkthyer Vigjenin për shembull. Ka përkthyer autor të viteve 20-30 novelat. Ka përkthyer shumë shkrimtar të tjerë gjermanisht. Por pastaj ka përkthyer shumë anglisht. E ka përkthyer një përzgjedhje të madhe të vjeshave të asëm shkrelit, një përzgjedhje të Alipodrimis, një përzgjedhje të Eqrembashis, një përzgjedhje të Flora Brovinës, një përzgjedhje të poetve të ndryshëm, do me thënë ka, ka qenë shumë fritëshëm në këtë drejtim, e fundit në përkëthimet e ti është një lahuta e mërcis dhe prafishtës që është botuar në një seri shumë të mirë në Londër, me shënime, me komenteve. Është marrë dhe me studimin folklorit, ka bërë fjallor për mitologjinë shqipe, ka shkruar shumë për këngë kreshnike, dhe me thënë një figurë poliedrike ka është marrë me shumë aspekte të studimeve shqiptare. Veprat e përkthyera nga Robert Elsie janë vepra monumentale të kulturës dhe letërsisë shqiptare. Projekti më ambicioz letrar i Robert Elsit është sigurisht përkthimi në anglisht nga gegnishtja e postit të madh letrar të atit Gjergj Fishta. Te kanuni ai ka bërë redaktimin e përkthimit në gjermanisht, që është pashtu e rëndësishëm, sepse lahuta e malëcis, e kanë tonë studius të zotë këtë para meje, po unë për reafirmoj, kanuni i Lev Dukazinit, këngët kreshnike, lahuta e malëcis, janë vepra monumentale të kulturës edhe të letërsisonë, dhe këto i ka bërë, si që përshojmë të një ora, edhe në ambientin anglisht folës. Po thëmë është shumë i rëndësishëm, natyrisht që kanuni, veprasi rëndësishme për ne, është bëhet i rëndësishëm kur funksionon edhe në anglisht, e ai funksionon edhe në gjuhët e tjera në cilat është përkthyer, për faktin se ka një interes tashti edhe për studimet shqiptare në botë, që i falet sigurisht edhe kontributit të Elsis. Korpusi i veprës monumentale të Robert Elsit është i madh, duke përfshirë një trashëgimi me shumë libra, recensione, artikuj, përkthime, kushtuar studimeve shqiptare. Do shta mund tjetë një ndër përkthimit më të mirë, që është marrë me përkthimin e letërsisë dhe vetë përkthimi i epit nacional të shqiptarëve që është lehuta e malëcisë, një projekt i tij i madh. Natyrisht mund të jetë një shembull veçantë po ashtu përkthimi i veprave të vizhgjen të autorëve të tjerë, të cilës bashkëkohore, ali podrimi të autorëve të tjerë, është mjaft i rëndësishëm. Dhe do të thosha si pikë referimi tjetër për një Robert Elsin si përkthyes mund të merret web faqja e tij e cila është e mbushur me informacione që kanë ndenjë me autorët klasik të rrit e autorët modern, duke përzgjedhur krimtërinë e tyre më të mirë letrare dhe duke ofruar lexuesit një qasje domethënë të drejtë për drejtë mund të ketë qasje se secili lexues është interesuar për të parë domethënë letërsinë e zhvillimin e letërsisë dhe prezantimin e autorëve më të rëndësishëm të periudhave të caktuara të letërsisë shqipe përgjithësi. Akademik Recep Ismaili rekomandon të lexohet Robert Elsie, sepse i dashuruar me kulturën shqiptare, por profesional dhe i panshëm, a e paraqet botën shqiptare para përëndimorëve ashtu si është.
Për ne si studius shqiptar, ka rëndësi të lexohet e para njëherë që të shohim si na ka parë një kanadez evropian perëndimor në këto përpjekje të tij për të paraqitur para perëndimorëve botën shqiptare sipas mendimit të tij ashtu si është. Dhe kjo na intereson ne ta dim se çfarë shohin ata për ne. E dyta, ka rëndësi të shohim në momentet e caktuara, për shembull si këto për mësimin e shkrimit ose të shohim edhe rezultate konkrete çka janë. Pastaj kjo tjetra është ndihmesa shumë e madhe që do vlerësuar për ndërmjetësimin, edhe kur ka shkruar për historinë e letërsisë, të shohim si e ka parë këtë letërsi. Kemi pajtime, mos pajtime, vlerësime të këtila, të këtila, pas studimës të ndryshëm, që e kanë të për obligim të shohin edhe atë. Do me thonë, vlerat janë të ndryshme, ato në kohë e zënë vendin e tyre në hapsirën e studimeve shqiptare. Tash për tash, shkuarja e tij e hershme ishte e parakohshme, sepse ai mund të bënte edhe shumë të tjera të dobishme. Robert Elsie, me punën e tij të palodhshme, ka arritur që të jap një vepër e cila për ne është një mënyrë jo vetëm shkencore, por edhe vepër që është kruar me dije, me humanizëm, me dashuri, për të ndikuar në njësimin e kombit dhe për përhapin e kulturës shqiptare anëkënd botës. Robert Elsie vdes me 2 tetor të vitit 2017 në Bonn të Gjermanisë, duke lënë pas vete një punë kolosale në temir të kulturës dhe letërsisë shqipe. I pa fjalë, jo shumë mediatik, Robert Elsie foli botës së madhe për kulturën shqiptare, e ndërtoi portretin më të mirë të kësaj kulture hap pas hapi e vit pas viti, duke e nisur nga viti i largët 1978 në kohën e absurdit komunist në Shqipëri. Foli pak, por veproi shumë, shkroi edhe më shumë, jo vetëm kaq. Na prezantoi kudo, në forumet të ndryshme ngriti zërin për ne, ngriti lart flamurin e kulturës sonë, nuk kërkoj asgjë në këmbim, përveç se një vend për trupin e ti, ku shpirti të nisë të udhëtimin tjetër, atë të përjetësisë. Sot, ai prehet në Alpet e Shqipërisë, si një prej nesh, i tillë ishte, një shqiptar i madh, ndonë se jo me nacionalitetë.